kandidati për të parin e Çairit Bekim Sali nga koalicioni alternativa dhe alianca për Shqiptarit, Jari kujtoj kundër kandidatit e ti edhe një premtim të parealizuar. Sali tha se kryetari aktual Visar Ganiu, i cili kërkon edhe një mandat tjetër, ka mashtruar për efikasitetin energjetik. Si pas Sali në faqin 12 dhe 19 të kontratës të ti të mashtrimit, Ganiu ka shkruar gjepura për efikasitetin energjetik, madje si që tha i, kryetari aktuali komunës e Çairit, kishte përcaktuar një shumë maramondëse për këtë qëllim, me një kosto prej 15.220.000 euro. Në faqen 12 të kontratës është parapare konstruimi fasadeve dhe kulmeve, të një pjesë të objekteve për gjatë bulevardeve Krste Petkov-Misirkov, Cvetan Dimov, John Kennedy, Brigata Macedonase Kosovare, dhe objektet në kuadër të bloqeve Shkup Veri, Lindje Butel 2, ndërtesa komunës dhe Velko Vlahovic dhe Bajram Shabani. Dhe ja ku jemi sot, 4 vjetë më vonë, asë një fasad, asë një kulm, asë një dritare, kurfar efikasiteti energetik. Vetëm mashtrim nga Visar Ganiu dhe asgjë tjetër. Ne, madje, as nuk e dim se ku kam përfunduar ato 15 milion euro. Të dashur qytetar, pse duhet t'i besoni një mashtruesi të këtill? Mashtruesi nuk e meriton më besimin tuaj. Bekim Sali shtoi se dita e diel është një shans për t'i dënuar mashtruesit, që të mos vazhdojnë më tej, ndërsa tha se duhet t'i jepin një mundësi masterplani që synon ta bëjë Çairin e ri. Ai tha se koha është duke punuar për ata dhe në këtë komunë po vijnë ditë më të mira.